Dojemi tani në hapësirën e telefonatave këtu në koha për të zgjuar. Mirëmëngjes për gjithë ata që na bashkohen në këtë moment. Gjithashtu mirëmëngjes dhe telefonata e parë për ditën e sotme, mërkur 4 shtator 2024. Përshëndetje telefonata. Mirëmëngjes, përshëndetje gazetari. Mirëmëngjes zotri. Ani si doj kur do hy demokracia në Shqipëri, se këtu nuk e lën trantarët e kombit. Komunizmi ka 80 vjet që na varrosi. Tani shi do shfutojmë na këta se këta nuk e lëshojnë se janë bashkë të gjithë. Tani këta na kanë marrë peng demokracinë, lirin, bukën, gjellën, të gjitha. Kanë marrë i kanë marrë peng e shi do shfutojnë kish paku. Qarë bën akoma ka 6 vjetë që këta kanë 34 vjetë, na kanë vrarë, na kanë... Kërë linja me zotrinë, do të presim një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes telefonata, përshëndetje. Presim vetëm pak sekonda sa të konfigurohet lidhja me telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Ora, afroje telefonin, lutem, se nuk dëgjohesh mirë. Po, e ky Basha, Basha. Ah, okay. Po, tash i dëgjohesh. Po nuk e ka primën Basha me Berishën, zotri. Ai detyru me dalë me thanë Rama Berisha, Rama Berisha. Vaje ka kot. Aha. E bani ministë, e bani këtar bashkije, bani këtar partije, e bani gjitha. Po, fletëmen tanë Amerikës. Këtë njerë, dhe njerë. Ja ndi që kam hynë së ta gjithë, për firmos me rëzu Bashën, po jo me në gjallë Berishën. Vaje flet kot. Rafuzonje. Aja është, nuk e di. E gënjen, a i dëtëru me thanë Berisha, Rama Berisha. E qartë, mirë zotëri, faleminderit për telefonatën. Përshëndes. Ne do të presim një tjetër telefonues në studio. Mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje, zonjë. Doja më te për një thush dinamësi ma kalzim, si do të me në ju është puna juj. Po, kuratë me ti. Po. Kryeministri tha që ato që kanë shtëpia të dyta nuk do përfitojnë shtëpi nga tërmeti. Ato që kanë biznesin nuk do përfitojnë shtëpi nga tërmeti. Në një kohë që unë jam e tërmeti dhe akoma nuk kam marrë shtëpi. Kur këtu në lagjin time thas nga Durrësi, të jap dhe në mbi emër person që ka përfituar shtëpi, ka 2 shtëpi në Itali të bleme, ka dhe vil 3 kaçe, edhe ka marrë 2 dhoma e guzhin të shikunda. Shpijat në Durrës. Është e drejtë kjo. Në një kohë që ne rrimë akoma pa ma shpija. Pse ka përfituar ai sipas jush, zonjë? Ka fituar 2 dhoma i guzhim, plus që ka vilë 3 kaçe tjetër këtu ke lagja 15 e Marina lartë. Ka dhe 2 shpijat dhe me Itali, së është e hujat në Itali, jeton Itali, edhe moj 2 dhoma i guzhim prapë të shi, sepse bënë korupcion, japin lekë aty ku ku i atin ato, ku i për të më nuk i di. Ishte shëmbur shtëpje e ti? Në 2019? Jo, vilat e ka që jo, ka pas një shtëpi të dytë. Pas një shtëpi të dytë, edhe kështë ka përfitu 2 dhoma i guzhinë. Unë rastësishtë, unë nuk kam gjonat e personi, se nuk ke njofë, për rastësishtë e dova emat, kër doli lisa në motoreqë, ato shtëpijat, le dhoj emën e këtë personit. Me qartë, mirë zojnë falimderit për telefonatën. E që ngritë e shesimin të në kohë për duzjuar. Ne do të presim një tjetër telefonat në studio. Alo, alo. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Që bëhet me pensionat dhe vogla? Rritë vogla. E. Në gjë vetëm nga telefonit, lutëm, zonjë. Më thuaj. Po. Që bëhet me pensionat dhe vogla, thëmë? Derim tani në të torë pritet që të ndryshojnë, zonjë. Dërim tani nuk kanë do të rrasje. Dërritën të voglët më shumë? Po, kështu pretendohet, dhe më thënë, kështu parashikohet, ende nuk është, nuk kemi një skem përfundimtare, dhe nuk e kemi të miratuar vendimin, po, kjo është skema më e mundshme, dërim tani. Po, falemdej. Falemdej ju, në ndërruar, pritet që pensioni minimal të ketë një rritje më të madhe nga pensionet e tjera, duke arritur në minimum 150.000 lek ose 150 eurot, pak të ndërim të një kështu është përfolur, presim dërim të torë për një vendim përfundimtar. Mirë mëgjes telefonata, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëgjes zonjë.
Kemi fol, përshëndetje. Po. Po dy me njërë flasin. Përshëndetje. Më thuaj, zënë, një të dëgjoj, nuk po flasin. Më dëgjoj. Unë jam ajo gruaja që kemi folur në gusht. Po? Nuk e kam zonjën. Mirë, presim një tjetër telefonat në studio. Urim e për emisionin. Faleminderit. Si, këtë dhe më të mbala, thonë pleqë dhe dhe gjua. Dhe si, si ka mësi, jo si ka mësi, po unë që kam 20 vjetë, shuacione, dhe mam shumë se ajë që ka 20 vjetë. Ma se më fjallë, do ajë të rritë që mi lekë dhe unë do një levend, kjo së shë drejtë. Ajë ka 20 vjetë, të rritë për mendimit tim bët një lojë. Se unë kam 20 vjetë, dhe ma ka një lojë ma të 20, 15 vjetë, dhe ka vete 15 vjetë, sa për të marë të të rritë lekësin. Po ju rritë atë i 100 lekë, përsa e kotë 100 tjetë kemi pagurë. Më më duke të pa drejtë. Besoj që duke të një lojë proporcionaliteti, zotri. Nuk e di, pra, në proporcion me vitet e punës me atë çfarë keni marë, do të bëhet dëritja. Besoj. Kështu që mos u shqetësoni. Faleminderit ju për telefonatën, zotrit, përshëndes. Presim një tjetër telefonues në studio. Përshëndetje. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Unë jam ajo që më mbyllë linja, tash se kuptova si u mbyll telefoni. Po, zoj, më thuaj. Kemi folur bashkë në gusht dhe më thej që të mbyllet ky muaj se janë po. Gazetarët me leje dhe të kam dhënë dhe numrin e telefonit. Cili prej rasteve, zoj, më thuaj edhe një herë dhe më kujto? Për punën e shtëpisë. Janë dokumenta tërë në ministrinë e në krye ministri, i dërgova ministrisë të drejtësisë dhe më thanë nuk meremi ne me këtë punë dhe tërë dokumentat në janë në krye ministri. U bën 4-5 muaj që asë që meret, dhe të diskutohet që të kësej në një përgjigje që me qarë arsye nuk bëjnë ipotekër në shpisë. Bëmë 35 vjetë, jam 63 vjetë burë në kam të smurë, fëmijët nuk i kam këtu. Të kuptoj, zonjë. Do desim dhe një tapi shtëpije, nuk marim dot me këtë qeveri. Ju i keni zauruar gjitha halkat me sa më mend që më keni thënë, a? Të gjitha. Dua një përgjigje, Korça më sa të takon të vesh në hipotekën e Bilishtit. Ai i Bilishtit as që më nqasti, po më sa karta tënde janë si një që të kërkosh turizmin e Korçës, nuk e di çfarë përgjigje më tha. Vetëm që marrë dhe turp, se edhe mu erë koka për të fikte dhe i ka, duke qarë. Nuk kuptoj qarë është kjo gjë e këtilë, me leje nga bashkia. Zdo gjë është berë nga bashkia, një familje që ka rojtur me majën e Gjilperës. Të kuptoj, zë. Se gjithë popullin për shkelni me kembë të drejtë birë. Popullin e drejtë, po shkelet me kembë. Unë e kam lejmëruar redaksim për rastin tuaj dhe mbaj mund të. Më kujtojë të një rasti juaj, do e rikujtojë dhe njëherë. Të japë numrin e telefonit? E kam numrin tuaj, besë. E ke numrin? Po, e kam numrin tuaj. Të lute më thej që do të ndimoj. Dhe të këtërë një përgjigje që mbaj përgjegjësi personale për para televizorit tuaj. Jo direkt, po këshu po. Se nuk dua të dalë në skenë, kaq. Pa e ndërë i zënjë, për telefonatën. Ne do të presim një tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Nadia mirë. Nadia mirë. As për logarizëm të ditë mërë i nëruar gazetarë. Prit në vinë kësatori, prit në vinë funi, prit në vinë kreja, edhe të vzvogluve të hejës nga ditë tëna, për shako për këte, si frajnë të vëzë të kom lurë Shqiprinë. A thunë ka në i herë, kur një fillim ka në i fundë. A thunë do të zëhej. Jo, ne kemi thonë që do vim shtatorë, fillimit e shtatorë, do vëllujnë, do zëhen, po që do zëhet, e njëta qërbë, e njëta maskarallëk, prepë sa prepë.
e njëta gjanë dhe nuk e shto si levisni ju, ju gjemë të ri, ju intelektual të ri, ju gazetar, si duhet të jëmë foni mërë, duhet të gëmë mërë në rrë gazetar. Pa e shikoni mërë që kur vjen puna me dëfërmu, qasat të dëfërmu në Qëpri, kjo koka, koka si ka marrë erë, edhe sot edhe skënë edhe zeska se jote tja ka në rrë ftyren mërë. Marakua. Flisni për statujën e fundit. Nuk e dini se ka më kalon linja. Mirë, presim një tjetër telefonat në studio. Po zoti gazetar, po pse më mbyll telefoni, s'ta kam borxhe, se jam një moshatar që të qaj hallin që këtu jemi torturuar 75 vjetë. Sta ka mbyllur telefonin, po zotri, më thuaj. Tani që më ma mbyll, unë jam një njeri mirë, nuk jam në intrasar. Prandaj, lem të flashe, jam tanë 75 vjetë që vuaj me këta. Po fole njerë. Me këta, jo, nuk ka fole, kam mirë, 10 ditë. Mirë, 20 sekonda ta, ko, vazhdo. Tani të gjoktu. Shqipëri këta e kanë marë pengë, komunistat që sa liberan Berisha armiku popullit edhe vinë kërsa grama tratar me gjithë babarë. Me këta e kanë marë pon 4 milion popullit e kanë marë peng. Janë 300.000 veta që mbajnë peng që në 91 që deri sot këta janë. E kanë marë peng gjithë Shqipëri demokracinë. Bukë, gjellën, të gjitha fabrika, leku, qa janë në Shqipëri këta e kanë marë bashkë. I kanë marë bashkë e nuk në lënë të hami që bukë të ngrijet pensioni. Po i kanë marë janë për miljader shërikë në parë në bankët e botës, që këta nuk di si t'i eqim që këta kanë kan edhe rëjnë. Dhe shqiptarët i përgjur me plan Ramiz Alia i strategu luftës. I përgjur i qëllimisht me plan që neve sot vuajnë. Vuajnë që nuk kam do t'një frut, nuk vemi do t'në shpitala. Nuk vemi do më një zhërë se i kam bërë privatet gjitha komunistat e nverit. Ka e pëti që e nverë bushtë a lasa garët mrapa edhe i të nofë të zoti. Prandaj, o zoti gazetar, mos u mërzit me popullin, që populli ka të drejtë. Absolutisht, jo. Të përshëndes edhe të puth me malë. Përshëndes, zotri, të përshëndes dhe unë. Ne do të presim një tjetër telefonat në studio. Përshëndetje. Mirë mëngjesi, përshëndetje. Flasna Vlora. Përshëndetje Vlora. Jam një pensionist mbi 10 vjeç. Jetë gjatë, zotri. Faleminderit. Kam dhe mbi 17 vjetë që marrë një ilaq me rikursin që quet Ksareto. Po? Dhe si vjetë ata në gusht kam bërë atë kërë quet ajo. E kanë hequr këtë ilaq që merë një unë dhe ju kanë dhe një tjetër. Tjera, kanë gjerë Ksareto alasoj. Aha. E cila bën 1.000 lek ose 10.000 leka të vjetëra, ndërsa Ksareto reale bën 50.000 lek. 28.800. Në është i kërë Ksareto reale, unë kam 17 vjetë që e marë ata mjabin me rekursim këtë 10.000 lek qenë. Si do të asgjithë, keni mundësi të më ndihmoni se unë jam plak, më këllibisa zdo të vina ministria. Pisa kanë... Keni mundësi? Kanë dhënë një barë në alternative për Ksareton që merë një t'ju. 5 herë më të lirë, thonë ju. Si? Si? Pra, kanë dhënë një barë në alternative, një ilaq alternativ për Ksareton. Po, kanë dhënë një tjetër jashtë, shkrona sane, brënda është vysenjë. Mirë, zotri, faleminderit që ngjitesh shqetësimin tënd. Ku a për të zgjuar? Ne do të presim një tjetër telefonat në studio. Faleminderit, më mëngjesi. Më mëngjesi, përshëndetje, zonjë. Do të pas për Somalia, po vla. Na mbytën plerat, kemi dy jasna i kanë marë, i vejnë flakë, na vjenë dhe artistika i cikë. Unë nuk arri të kuptoj, si mund lehen plerat dy jasë, pa mërë. Gjitha uja si është mbush në plera. Vini të shikoni. Në alias? Në alias. Munde rrure një zime, ka ke kofshë, aty është një kofësh në të dy krahës të vetëm plera. E qartë. Mirë, zoi, falim derit për telefonatën. Dhe që ngritë e shqetsimin tëndë.
ka përduzuar, ne do të presim një tjetër telefonat në studio. Yes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Dhe të flasë gjithë fjallë për sistemin e drejtësisë, se kush e ka? Pa tjetër. Se ka, se së përmë një mindim. Iko një rasin e fundit, zëdira me parlamentit dhe në Belerit, se dhe ta fusi i vanda, e futi i vanda, e dhe në e sa deshi, dhe në zori kur deshi. Ka që thjeshtë. Po ti bënte dhe ato gjithë fjallë që këshin bedhe, në basë në dorë të aflisin ndryshe. Por, një dorë, gjyqtar, prokuror, spak, të gjithë së bashkë, pra ndaj nga dhe në punët për faqet vëz, si që përshikon për ditë, si po vritemi, për sakatohemi, nga kataranet, lufta nuk rahim, viktimat në Shqipëri. Falim derit. Falim derit, zotri, për telefonatën tënde. Dhe që ndave opinionin tënde me ne, ne do të presim një tjetër telefonat në studio. Se unë kam paguar për ajtë marë, ajtë ka paguar i marë që dhe të lirë. Përshëndetje. Përshëndetje. E kam vëri gjithë. Dhe të japit gjithë 100.000 lekë, gjithë, nuk e di që atë ndodhë. Nuk e di nëse kam telefonatën. Mirë, dhe të presim një tjetër telefonues. Përshëndetje telefonata. A do më mëgjes. Më mëgjesi. Unë kam tjetër halë si qka i shkoda që thot Nadia Mirë, që ditë për ditë në televizor a i, edhe kjo tjetër komunisat, komunisat, ditë për ditë. Unë kam një problemë, më kanë goditur makinën një kompani, ishe klienti kompanisë AMSIC, nuk t'japim lekët të raqosh ke servisi që duham ne. Unë se kuptoj, arbur dhe si du të raqosh ke servisi që duha i, kur shkova e pasha servisin të rruga kombinatit në nënda të sa kalë në spitalin Amerikan, një servis shkotik edhe makinët e vjetër i gjunat i fuzio, një makinë të re që ka bërë. Servisi përsektuar nga kompanija sigurimet? Pra, në insigur, në insigur. Po pëse du të qoja tje i thashur? Po kështë ka kompanija jo, amë si të kishtë kompanija e mërë. U habita e kërton, në para debate a i servisi të për lere, që a këtim thamë kur pashon një aty të rëvet për ankosh, aty shiko që a boje ka i ke vu dere, shiko që a boje ka kjo. Uarë një këmë si merë përsi për i thashti, a i kështë aty këta maj aty që kërvishin, regulonin makinat, që kërunin atë me letën zmerile. Pa. Habite me kompanin, a i në regullë që do të marë lekë se këshu ka ardhë të një që hajtë futja njëri tjetit po. A i kompanis, pse mos nësë dëmë këtë probleme lekë, si që e kanë gjithat tjerat lekët, se kur janë gjerat vogla, 9-300 lekë, gjoja t'i apë kanë këta direkt që ka një dëmë i voglë kë. Më më kërvishin një huaj me pashaport marakene, dërej shetan me patent huaj, është dhindet njëse dhe makinën njën ma kërvishin, po nese, në gjitha e punë u banë letrat, kompanija të një thotë, amë të sikë, nuk t'japim, thotë lektët, do fisë e servizion. Unë të një të kthejem unë nga Gjirokastra dhe të shkoj atje, të vëndja tyre, në Tiran, të rritë tre dit atje, të flenë hotel, habitem, habitem, e kuptojnë, ku shë ka këte, o zotë i këzëtare, nuk e kuptojnë. Kuptojnë zëtëri, për të një këshu e në regullet e kompanisë. E, marvesh, e marve, marvesh. Kjo më interesonë të mua, nuk më interesonë e në jomu, si sotë e Shkodrali, Nadia Mirë, njës për mjës e i, ditë për ditë, edhe i tjetë i komunisat, e komunisat. Qikohë e të thafë që këratë halën të atë. Qikohë e të thafë që këratë halën të atë. Të falenderoj, vlajë. Falenderit, zotri, për telefonatën. Që ndave shqetsimin tënë me ne. Ne do të presim një tjetër telefonues në studio. Mirëmëngjes, telefonata, përshëndetje. Mirëmëngjes, urim për emisionin. Faleminderit, zotri. Më bërë një përshtypje. Sa ju të bloku, doli një fantazë. Deli busi Salin. Të bloku? Të bloku, aty të ku më bëjt ato komision ligjeve për balë, në kanë në majtë. Sa ju në aty, me 20 vjetë e majtëm Stalinin. Të shëta më me 20 vjetë të tjera, bitë tyre, sa ju e drama që ose është burt, a maj Stalin ku ka qenë të dajti. Më së të dhejë aty që shikojnë në strategjikët, kujtojnë. Sa ju të kovendit, të ligjët, në kanë e majtës duket busi 2 metra. E ka qenë busi, ka qenë të dajti. Që vetë në talimi të gjokse. Sa ju të aty, që shpjegoj dhe? Që shpjegoj do të këtë? Këtë se shpjegoj do të? E ke pate, do të kesë parë, këse tarë ke qenë, sa ju duket aji? Guptova. Mirë, zotri, falimderit për telefonatën. Përshëndes.
Do të presim një tjetër telefonat. Përshëndetje. Në studio, përshëndetje. Qëndrojnë në katin e 5 të një pallati të Lushnje. Po? Dhe kemi probleme shesh pushimin. E kupton ajo pjesa e shesh pushimin si për profesorita? Ajo është gati duke rënë. Mirë po aty janë 80 kujtal uji. Depozita? Po, po, depozita. Shkojnë bashkë dhe nuk mjapi zgjidhje se thonë nuk është ligji për të lënë depozitë poshtë. Po është puna sepse këtu ka 24 orë ujë. Tani, për të izoluar atë pjesë, aty nuk hidhë njëri. Mua më vjen pikata shpi. Dhe vit për vit ne jemi dy pensionista dhe vit për vit këtë punë bëjmë. Izolojmë soletën tonë. Po su izolua jo atje dhe po su hodhën depozitat poshtë, nuk kam zgjidhje. Të kuptoj. Në qa zonë e një, si quhet lagja juaj dhe palati juaj? Lagja Gafur Muço, Lushnje. Palati numër 5, katër 5. Të kuptoj. Pra në vilave private, se unë e kam parasysh atë zonë në dy. Jo, janë të para fabrikatet, këtu pa. Afër fabrikës Mjellit. Po, pra në lagjes me vila private, të kuptoj. Po, po, a marë në rekeni për një apo s'keni? Vitë për vitë në këtë punë kemi, ja po kërkojmë u stata një që të izolojnë pra punë, pa hedhur depozitët, po shtu nuk e izolojnë do të ndje pikata shfi. Se e pikrona... Mirë zojnë, falenderit për telefonatën, dhe që ngritë e shqetsimin të me ne, do të adresoj problematikën tuaj. Në ndërkohë, kjo ishte telefonata e fundit, në fakt, për ditë në sotme në koha për të zgjuar, do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare.